A mos vallin hinë gjynah këta me çiftin tem. Me njerëz ko mos asmojni. Po, po, ato shore. Jenë hinë gjynah, ngo. Kanë me ndodhë shamje, ka me ndodhë vrasje, ka me ndodhë gjithçka që mendorina. A mo ti për arsye Se e kanë devalvu, në njëherë, e ka devalvu. 40.000 veteran të rrejshëm janë Dukagjin. 20.000 invalid janë të rrejshëm. A mo ti po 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 na le kur mos më the përgjigje. Ti pembron mus. Unë jam i pa kush kush ka. Ti pembron ato që e ka shoh. Kon pembroj unë. Ato që që e ka shoh ti Jo jo, nuk im nga mbroj ato se po shon. Po këta janë hi në akt me neve. Qysh u bo unë me 10 shokë të mi, mos më pas mundësina me bisedu, për mos më mujtë më shku te Koshare, me përjetu thymin e kufinit, bashkimin shqiptar shqiptar, sakrificën teme, me marrë familjen teme, s'ko mundësi. Po s'ka hi Ramushi në hak me ty, s'besoj. Ramushi u hi në hak me gjithë që ta tjetë. Qysh, të pse, nuk, pse mos mi shojt ta? Që unë për shembull, nuk po du me shojnë gjatë mënyrë, po në tjetër mënyrë. Po në tjetër mënyrë. Pa ka që më gjyna, fëmija jem mos më marrë pjesë. Në përvjetor në Koshare, sy ka baba i ka lënë fëmijën e këu në rrugë, i ka shit bizneset. E snajperisti ma i miri. Sot mos më pas mundësi me shku me familje une, në Koshare. Po kjo të merrej. Shka po më folë për vrasje? Këta po më një e në të. Prej lufte, e dhe sot 27 vite gati po shkojnë. 27 vite kanë vjedhë, kanë bo gjithçka çmendorina, tash të jo po shajnë. Tash po do më nxerr ti mu morala, tash s'kish ka me lypë morala, as për meje. Si luftëtar, unë jam i, pse kom thirrë në ty, bo ma që të mirë pranom në emision. Kur unë o turp me folë, sot në vend si më konë të u knaq, Unë e fëmin, emrin ja ka vajza ime Koshare. Bravo, do të kitje, po. Jo, në prit, prit. Çka të mone, ja, se pse të duar të kitje? Që e këllë Koshare? Ja ka emrin Koshare. Është vajza me dy fakulteta. Djali e bjen. Edhe unë e foli për historinë e Koshare se pse babi e kum hupë në Amerikën e pse i kum hupë pasoninë, pse kum një në ju pa burrë, pse kum bo ta unë këtë sakrificë e marrë deri këtu sot. Mizi si i shkolloj, Domethonë, sot ata, fëmin e vetë i qojnë nëpër këtë shtetet e botës, e i shkolloj ka dojnë, e kanë bo biznes, e kanë bo gjithçka, e çifti jem me vujt, sot mos më pas mundësi, unë më shku te Koshare, me familje, me festu, se s'kena me qitë karburant kerrit. Kjo turpi jonë. E tash ti lyp rregull prej meje, unë apo shoj, apo ai, dikush. Veteran të rrejshëm me kanë mush. A pajtohesh me ato që ka shoha ka fy? Po nuk pajtohna me ato. Nuk pajtohna, po unë nuk pajtohna as me këto që me kalon çiftin tem. Unë sot nuk kom librezë të ushtrisë. 27 vite s'kom librezë të ushtrisë. Për cilën ushtri e ka folë? Për cilën ushtri e ka folë? Nëse unë s'jem luftëtar, e kush muti është për luftëtar në këtë Kosovë të mutit? Nëse unë s'jem luftëtar, kush muti është? Për kën e ka ta më folë ti mu? Kjo është çmenduri. Unë e njeva edhe temën kur foli, ati. Edhe për fe, ne e di mirë në Kosovë shka ka ndodhë. Ne jena konë, para se me konë musliman, jena konë ortodoks, ne jena konë. Para se me konë ortodoks, jena konë katolik. Ortodoks shqiptar, në këtë Ballkanit i kem tregu shka o feja ortodokse. Prej neve i kanë kopju këta. Ne e dim, unë s'muj me konë ma patriot se Fan Noli, as ky, as, as ky. Ne na jem shqiptar, ne ki kishën aty të ka maru Millosheviqi. Na u duft me shku me hi i madh i vogël në kishë aty, na shqiptar, të krejt me hi. E mi thonë, s'ka nevojë ju serb ma këtu me hi, po me ndreq kishën tonë, e me hi na shqiptarët aty. Pse? Jo kishë rusë është, nuk është kishë rusë, as greke. Se na edhe arabin, edhe musliman që jena, na nuk jem shqiptar që janë arab. Domethonë edhe fenë muslimane që kem, e kem të imponume prej Arabie. Po dhe fenë katolike e kem, prej Rome e kem. Domethonë, asistencë kem tonë që kanë linë shpi tonën. Nuk ka nevojë ti me më tregu me më shit moral, nashta i pagu me para i leper, me dalë me shajt Ramushin. Kjo është problemi. Unë 2 euro me ja pas borxh dikuj, 2 euro. Nuk guxoj me dalë në qendër, se më thot mus, s'mi la 2 euro, qeni i mrapsht. 2 euro me ja pas borxh. Ja këta miliona, veteran të rrejshëm, njerëz të zhdukun, njerëz gjithçka kanë bo këta. Për çka po shkon Kosova ti? Qysh është e mundshme? Nuk mund është i pej, më po. më shti mu kthy mu pej zerë. Çka mendoni për se hinje dyqysh me vrot me ne, çka mendoni ne me për kishën autoqefale të Kosovës? Po kishën që, unë për shembull, se më fal profi më keq, po unë do sene i foli pak më ndryshe. Tash po më nxjerr prej kësaj temës, në është shumë e dhimbshme, po po dalë edhe në këtë temë e dhimbshme është. Ti sot e ke kishën në Prishtinë aty, e kishën e ortodokse, ortodokse po. që e kanë po sebe. Ajo, si ka thonë, Adem Demaçi e ka pa foli fjalë t'madhe. Tha, Millosh radi za nas. Milloshi po punon për neve shqiptarë. Pse? Mos na bone represion Milloshi, na kurrë liri s'kishim marrë. Se na ishim pushtum, ishim alo. Po Milloshi na maroi atë kishë neve, sot e kem kishën ortodokse midis Prishtine. Po a jem tu ndërtu xhamin më të madhe në Ballkan? A një autor për neve, mas me ndërtu edhe atë kishë me marrë e me çu aty atin, edhe mas pari, kë Profi, mos po e ti me pranu fenë e tina, se ti ne e dim se Drenica 80% kanë qenë ortodoks shqiptar. Ne e dim Drenica. E kë ti i dyti ja? E kë, kë i dyti, unë e fill, po puna i dyti, po për besë. Se që ka lidhë, që, që më kanë, unë një vlla kom katolik, më gjuni. Gazetari po katolik. Babën e kom e falë pesë vakte musliman, kohë musliman qanë bona. Për që ashtu e rrenë. Edhe unë po du mu bo ortodoks, nëse vjen profi heni po, e unë i diti. Ju pres të shumë të pak. Ja, ja, ja. Ja, po na duhet me mush, nëse se mushim prof edhe shto. Nëse se mushim na kishën Prishtinë, me shqiptar, nëse se mushim kishën Prishtinë, me shqiptar, Në 2-3 vjetë ose 5 vjetë e ardhshme, me autobusa pe Beogradi ka me ja dhonë mundësinë Evropa mua më të mush, që të serë më të mush midisi Prishtinës. Kështu që ju duhet na me jau pushtu kishat. Ta lamë profesor, profesor, çka mendon? Shiko, jo, unë jam musliman, Po për hir të kombit ndoshta bosh. Po për hir të kombi, kombi shqiptar është pej ndërtume si një korporatë e katër komuniteteve fetare, muslimanëve suni, muslimanëve bektashi, ortodokse dhe katolikë. Pa marrë parasysh sa përqindja e shqiptarëve, hisja e tyre në kombin shqiptar është e barabartë, 25%, 25%, 25%. Mm. Edhe kombi kosovar është në të njëjtën mënyrë është themelu, është formu edhe ka të njëjtën natyrë si kombi shqiptar. Plus që është jemi të njëjtit gjak, e gjuhë, e të njëjtës etni, por si konstrukt politik jemi veçantë, se kemi po. shtetin e veçantë. Për mos me zgjatë për sara, pa Edhe, edhe, shiko, jo, unë kam fenë time, unë respektoj... Po pse bre, po profe, ja bën më të të pre profe. Veç edhe i një sekond. E respektoj hirësinë edhe unë, unë po. mendoj... Na të ndërprej profe, një sekond. Kjo, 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 kjo që Po jo, më së ndërprej, po tash në ndërprej rryma. Mendoj...